Organizuar për akuzën e deklarimit të rend dhe fshehjes së pasurisë. Hetimet ndaj tij po kryen nga prokuroria e SPAK Doloreza Musabelliu, e cila pak ditë më parë është drejtuar gjykatës së posaçme për sekuestrimin e të paktën dy pasurive të zotit Thanza. Dhe konkretisht gjykata ka firmosur të sekuestrojë një apartament në komunën e Parisit dhe një garazh, sepse sipas hetimeve të deritanishme ka rezultuar se ish antari i gjykatës supreme nuk i justifikonte me burime të ligjshme. Admir Thanza urzua gjatë procesit të vettingut, pasi rezultoi se në formularin e dekriminalizimit ai kishte fshehur një dënim për vjedhje në shtetin italian. Ky rekord i tij kriminal u zbulua nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit dhe u vu në dispozicion Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Në fakt zoti Thanza ishte i pari gjyqtar që u largua nga radhët e sistemit të drejtësisë përfundimisht për shkak se kishte fshehur një rekord kriminal. Më pas ai pati një përballje me drejtësin, pasi u cilësua fajtor për akuzën e falsifikimit të formularit të dekriminalizimit dhe u dënua me shërbim prove. Kjo është përballja e tij e dytë me drejtësin dhe këtë herë po hetohet për akuzën e fshehjes së pasurisë dhe deklarimit të rremtë të saj dhe ka filluar sekuestrimi i pasurive të ish antarit të gjykatës supreme. Duhet theksuar se më herët prokuroria e posaçme ka sekuestruar edhe pasuritë e ish kryetarit të gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja, një antari të kësaj gjykate, si dhe një ish antari të gjykatës së lartë. Po, faleminderit Klodi për informacionin që përsollet drejt për drejt.